çfarë të keqe ka që unë të bëj një gol dhe të bëj simbolin e flamurit kombëtar? Më falni më zotëri, kur Luiza Gega doli kampione, nuk i takon të asaj ta merrte flamurin kombëtar? Kushdo e merr flamurin kombëtar dhe vrapon. Çfarë të keqe? E me gjitha të, Gjaka dhe Shaqiri nuk e bën Shqiponi. E ruajtë në faktin që ti... Dhe Shaqiri, unë jam e atë që tha, Sinamati, ka qenë një ditë të mrekullueshme, me golin që bëri, goli tjetër i dytë, a i penetroj në zonë, dhe luajti me një rendiment maksimal, duke ruajtur një qetësi të brëndshme, dhe një rendiment psikomotor të admirueshëm. Jo, me që kemi papin të manush, të ngacmoj pak papin. Jo, në fillim të botërorit, Infantino gjeti momentin dhe përmendi Ramën. Në mes të shumë presidentëve në botëror që imagjino, presion i madh kishte FIFA, edhe ai përmendi Ramën. Ai ishte në stadium vet. Ishte në stadium vet për rastin e Afganëve, është stadium vet. E ka dëgjuar shumë mirë, ka marrë informacion që thon vritin shqiptarët, e tani kjo është zgjidhje personale për këtë, për politikanin dhe këtë nuk e ruan shqiptarët. Kjo janë dy qëndrimet e FIFA-s. Dhe ne kemi dy herë që themi pse qëndron FIFA kështu ose UEFA. Njerëz vetë shqiptarët ku luajnë Beograd, njerëz vetë shqiptarët tani Katar. Le t'ia themi Infantinos dhe të gjithë. Po ishin Tiranë Infantino pra. Ata që vinë, jo që nuk i vrasin dot shqiptarët, po shqiptarët janë raca më e bukur në botë. Është një kombi i madh. Bravo. Ueda më kusht ka të ueda. Kujtes. Një plan park e ueda të lutë, një plan park e ueda. Me dhe me 60 orë do t'i tregojnë gjithë liderëve të Europës kush është ky popull, kush është ky komb dhe çfarë histori e ka. Ueda ka kamera, ma shumë si ueda të lutëm, ke si fonja ueda. Ja ueda. Oh!